Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani pas takimeve në sekretarën e SHBA-s për diplomacinë publike Elisabeth Allen ka thënë se kësaj të fundit ja ka shprehur mirënjohjen e popullit të Kosovës për mbështetjen e parezervt për Kosovën, derisa është shprehur e lumtur që të dyja shtetet kanë nënshkruar një marrëveshje. Mirëkuptimi kundër manipulimit informacionit nga shtetet e huaja. Jam e lumtur që në emër të Kosovës nënshkruam një marrëveshje me nën sekretarën në mënyrë që të bashkojmë forcat kundër manipulimit informacionit nga shtetet e huaja. Fushat dezinformuese paraqesin një kërcënim të madh për stabilitetin dhe sigurinë kombëtare të Kosovës, por edhe për Ballkanin Perëndimor në tërësi, tha Osmani në konferencë për media të shoqëruar nga Allen. Këto fushata synojnë të sjellin frikë dhe duan të synojnë demokracinë dhe vlerat demokratike që qëndrojnë në shtetet tona. As Kosova nuk është kushtuar nga këto sulme të cilat si vinë intensifikohen. Dhe si rezultat i ndikimit të Rusisë në rajon nëpërmjet satelitit të saj serbisë, kjo parashet rrezik aktiv për destabilizim të rajonit, stoi ajo.